17 pas rënjës e heroit Agim Ramadani në betejën e Kosharës në prill të 1999-s, bashk luftëtari i tij Agron Jusufi ndau kujtime për heroizmin e Ramadanit. Në Akademin për kujtimore, Jusufi shpërtheu në lot teksa rrëfente për heroin Agim Ramadani, por asesi nuk e ndërpreu fjalimin e tij. Kanë kaluar 17 vite e një ditë prej se për herë të fundit u përshëndeta me Agimin në oborrin e Karakullit Koshore. Atë bota ishte 36 vjeç, unë sot jam 24 vjeç para jush. Në fakt, shumica dërmuese e atyre që patëm rastin ta njohim Agimin sot, jemi në moshë më të madhe se që ishte ai atëherë. E megjithatë, të gjithë ne ende e kemi parasysh Agimin si tregues, e kemi personalitetin e tij si matës për gjendjen tonë. E kemi veprën e tij si synim. A thua pse? Besoni neve nuk na ka ngecur ora. Nuk na ka ngecur ora në vitin e luftës. Të gjithë kemi edhe llogari në Facebook, e dim sa ujë ka rrjedhë në urën e ibrit. Por ky respekt vjen natyrshëm. Natyrshëm sepse virtytet e personalitetit të Agimit i përballojnë çdo kohë, çdo vendi. Ndërsa djali i Agim Ramadanit e doni me një shprehje të teatrit dhe një mesazh për klasën politike në Kosovë. Me shprehjen e babit, kur pushkët bashkohen edhe krismin e kanë me të fort, le të përdoret kjo mesazh për udhëheqjen politike, tani kur Kosova ka nevojë për bashkimin të faktorit politik drejt trasimit të lirisë dhe vlerave të realta, të cilat do të përfaqësonin para botës si vend të paqes, tolerancës dhe unitetit. Të bashkuar jemi me të fuqishëm dhe zëri ynë do të ishte me i fort dhe me i qartë para botës, në ruajtjen e gjakut të derdhur, në mbrojtjen të Kosovës. Këtë ja keni borx dëshmorëve, ja keni borx gjeneratave të reja. Në emër të qeverisë, fjalën e mori ministri i FSK-s Haki Demolli, tha se Agim Ramadani ishte i pari që e theu kufirin shqiptar, që ishte bërë deri në ato kohë si muri kinez. Bëhet fjalë për betejën më të lavdishme të zhvilluar ndonjëherë në trojet shqiptare, e cila përveç karakterit dhe rëndësisë operativ-ushtarake, kishte rëndësi edhe më të madhe në planin strategjik e sidomos në atë politik. Është e pamundur të flitet për betejën e Kosharës e mos të veqohet kontributi jashtëzakonshëm që kishte dhënë komandanti brigadës 138, heroi kombit Agim Ramadani. U panë edhe fëmijë që në rrobat e tyre mbanin figurën e heroit të kombit Agim Ramadani. Në Akademin për kujtimore për Agim Ramadani nuk mori pjesë kryeministri Isa Mustafa, edhe pse u organizua në patronatin e tij. Ndërsa ishin të pranishëm familjar të ish presidentit Rugova, ish luftëtar të zonës së Duagjinit dhe bashk luftëtar të Agim Ramadanit, u lexuan poezi të shkruara nga vet heroi Agim Ramadani. U shterofshin syt nëse pushoj. Lirin tënde më ndrue. Malku e qoftë gjaku im, nëse vdes, se më vrasin pa luftue. Jam roje e guri në finit që me gjakun tim e lava. Po ashtu u interpretuan edhe disa pika artistike.